Rikthehemi në studio tashmë për të folur pak për çështjet e sigurisë, rendit dhe për të bërë një bilans të operacionit Forca e Ligjit, një operacion i prezantuar me shumë pompozitet nga ana e qeverisë, ku i shkrua letra shumë personazheve të njohur, por edhe të panjohur për publikun të botës krimit, por si ka ecur deri më sot ky operacion dhe sa efektiv ka qenë. Për të folur për të çështje, un kam kënaqësinë të kem në studio Arben Hajdarmatajn, ish drejtues policie. Zotë Hajdarmatajn, mirëmëngjes, faleminderit që u kthyet sërish në studion ton. Faleminderit ju. Mirëmëngjes. Të nisim pak me këtë prezentime me pompozitet. Unë mbaj mend që ju që në fillim keni qenë kundër këtij propozimi dhe kësaj nisme. Jo kundër për të ndëshkuar letimi krimin, por gjithsej pompozitetit të madh. Vjonit tjeni ende? Parimisht, do të thëtë, kur flasim kundër, unë personalisht dhe çdo njëri i besoj, nuk mund tjetë kundër ndryshimeve dhe legislacionit, sepse në fund fundit, legislacionit duhet çdo ditë që të ndryshoj, sepse fund fundit format e krimit çdo ditë ndryshojnë, evoluojnë dhe legislacioni për goditjen e krimit normalisht që duhet të jetë edhe në një hap, do të thotë, me këto ndryshime në përgjithësi. Dhe parimisht unë gjithmonë nuk jam kundër ndryshimeve të licitacionit për sa i përket goditjes së krimit. Por unë dhe shumë kolegë të mi mendoj kanë qenë kundër për shkak të mënyrës se si u trajtua kjo situatë, për shkak të kompetencave që u dhanë këtij lloj kësaj lloj strukture, do të thotë që merrte kompetencat e prokurorisë dhe nga mënyra se si u prezentu duke fillu nga ministri Leshi deri te kryeministri Rama. Do të thotë sepse në fund fundit du të shpjegojmë pse unë kom qenë parimisht kundër, se të gjithë këta persona që ofeleja me atë vajzën me syze, me ato veshjet kështu, personazhe ajo, me përsëritjen në filmat e Hollywoodit, do të thotë gjithë këta persona po thuajse, sepse nuk mund që të themi të gjithë ose të kemi, duhet të kemi dokumenta, do të thotë po thuajse të gjithë kanë kaluar një herë një proces i cili është dërguar në prokurori, biles dhe në prokurorinë e krimeve të rënda, sepse duhet kuptojmë një gjë. Përveç se shteta shqiptar dihet, do të thotë ata që merren me trafiqe, me gjitha llojet e trafiqeve, korrupsion, do të thotë ju kërkohet verifikimi pasurisë, ligja antimafia. Pikërisht. Dhe personat që janë të dënuar jashtë shtetit, që çdo person që është dënuar për këto krime jashtë Shqipërisë, pra vjen lista nga vendet partnere dhe çdo person i fillojnë dy procese penale. Sepse pavarësisht se mund të jetë në Tiranë, pavarësisht se mund të jetë në Shkodër, mund të jetë në Korçë, i shkon lista, sidomos krimet ekonomik dhe fillon se ku për verifikimin e pasurisë dhe hetimi pasuror, pra fillojnë dy procese penale. Pastaj se si shkon situata në gjykat, kjo është çështje tjetër. Nëse sekuestrohet dhe nuk sekuestrohet, prap kjo është çështje tjetër. Pra ne këtë konceptin unë thonë gjithmonë në pjesën policore, unë parimisht prandaj nuk kam qenë se tush në dakord. Dhe pjesa tjetër pastaj që unë e shof në kuptimin shqetësim, sepse nuk është një gjë reale, është pompoziteti i cili jep. Dhe tjetra prap është gjithë kjo logistik që përdoret nga kjo strukturë. Se në fund fundit nuk është ajo që du t'jemi sa shë mundur realisht, nuk është ajo që kanë morë, po themi, janë shtu forcat policore, sepse parimisht janë shtu, sepse kanë qenë nga 9500, kanë shku 11000 ca. Por, po themi, janë brenda strukturës, po është gjithë kjo logistik, e cila blihet me taksat e shqiptarëve, ose nuk shkon në drejtimin që duhet shkojë, po themi, në një strukturë tjetër policore që mund tjetë më e nevojshme. Dhe gjithë kjo pompozitet, fund fundit, ja, erdhe viti, po maron, si bas vendimi qeverisë, dhe qa ka bo? Po thuj se 90% të këtyre njerëzve që kanë qenë të skeduar, dhe të quar në gjykata, këta të njëjtën punë kanë bënë. Pastaj, të pjesë e gjykatës, nëse gjykata ka vendosë të ju kthej pronat e sekuestruara nga policia, kjo është çështje që është çështje gjykatës dhe unë nuk mund ta komentoj vendimin e gjykatës dhe besoj
Asnjëri nuk ka të drejtë. Parimisht mund ta kundërshtosh, po është vendim gjykate. Nuk është etike sepse në fund fundit është vendim gjykate. Pra mund të themi deri tani se sa efektive ka qenë OFL-ja? Për mendimin tim thash përveç pompozitetit dhe mediatizimit të kësaj strukture, praktikisht unë nuk e shoh që ka pas ndonjë efekt. Sepse të vim dhe tek mënyra se si ka realizuar. Do thotë, a çdo ditë ne kemi parë në media, në komunikatat e politikës që thotë ja u çoj dy vetëve, dy për Tiranë përmes Gjirokastër listat personave, ju çoj dy personave letë. Praktikisht nuk është mundur më ja u çoj 10 personave në ditë sepse në fund fundit drejtorit e policisë qarqeve kanë struktura dhe i ndjekin këta persona, pra nga mënyra se si i qaset publikut kjo strukturë, kjo ishe një falsitet për mendimin tim. Pra, sot ju qonë dy vetëve në Tiranë, e mediatizon, dhele atje një vajzë atje më syzën, fund fundit pëse du të mshesh, pëse du të mshesh identitetin. Ti e një shërbim, pra policia shtetit është shërbim, nuk është ushtri, dhe nuk ka arsye që të vesh syze, të dalësh, të bësh enigmatikun, ku diun, diçka e tillë, të tregosh, do të thotë, ti thjesht je në shërbim të qytetarëve. Pra, nga ky pompozitet, po thuj se këtu, po të gjykojmë ftohtë, shihet qartë që kjo ka qenë vetëm thjesht çështje mediatike në mënyrë që ne ka luftojmë krimin. Pa hy pastaj problemeve që unë mendoj ndryshe që kjo strukturë ka dhe një prapaskin tjetër për mendimin tim politike. Kur thom një prapaskin politike, unë këm parasysh këtë që është edhe një mënyrë presioni që bëhet kësaj kategorie njerëzish, në të gjitha format e mundshme të presionit, mënyrë që përdoret, ndoshta edhe politikisht. Dhe kur them përdoret politikisht, du të them që mund të jenë dhe strukturat veçanta që mund të përdoren dhe për zgjedhjet e ardhshme. Fund fundit, ne kemi parë dhe kemi dibren në zgjedhjet e pjesëshme lokale që u bënë, që kemi dhe përgjimet e famshme, që u përdor krimi politikisht për të realizuar qëllimin politik të subjektit Partisë Socialiste. Kur them u përdor krimi, sepse që e periudha që gjithë vendi ishte dhe me hashash, dhe personat që kishin mbjell, ose që kishin parcela hashashin, u shantazhuan nga policia, ose do votoni subjektin e Partisë Socialiste, ose ne do fusim burg, sepse vetë ju kemi lënë. Pra, ishte një strategji që u ndërtua, po them, mbi një krim. Tani, për mendimin tim, dhe kjo trusni që po bëhet këtyre elementëve kriminal, unë nuk mund them të atyre që mund t'jenë shumë t'inkriminuar, po pjesërisht t'inkriminuar, që mund të përdoren dhe politikisht, ose u cytet, si i themi shqip këshu, ajo letra që ja u solas, ja u solas, e do bësh me mund. Kjo është fatkesi që ofce ndodhë, unë me ndoj që po ndodhë, por kjo pastaj është një realitet, falsitet shumë i madhë që politika po ndërton në shoqërinë tonë. Çfarë mendoni se do të ndodhë pas 31 vjetorit, që është edhe skadenca e afatit të këtij ligji? Kjo do marrë një tre ditë kohë në për media, me në deklaratë të ministrit, drejtorit përgjithshëm policisë, detë e kryeministrit, dhe mas tre ditësh të pastaj do filloj të normalizohet. Thash, sepse në fund fundit të këto struktura policore janë brenda të numrit përgjithshëm të policisë shtetit, do ketë një sistemim brenda strukturave të policisë, ata që merren drejt për drejt me këtë, do kalojnë një pozicion tjetër dhe kaq të shuhet. Pra nuk e shikoni mundësinë e një shtyrje së afatit të ligjit edhe për, ku diun, 6 muaj, një vit tjetër? Tash këtu mund të kemi çdo lloj të papriturash. Në fund fundit mund shtyhet edhe afati sepse ligjërisht mund të praktikohet. Nuk është keli. Po, ka një shtyrje, por qofse ka një shtyrje, unë mendoj që është më shumë qëllimi politik, pra ata që unë shpjegova më sipër, do thotë që këto lloj kategori njerëzit të shtrëngohen për tu vunë shërbim të politikës. Dhe këtu do ta heqim petkun kur them për politikën, flas sepse në fund fundit opozita nuk ka mekanizëm që të shtrëngojë këtë kategori personash, pra vetëm qeveria
ka mundësi që të përdore dhe të përdore këta në zgjedhjet e ashme. Dhe kjo do ishte fatkesi në qofë se do ndodhë. Po përsa e përket procesit vetingut në polici? Kjo është një gjë që... Vetingu në polici, për mua ka qenë edhe kjo një veprim thjesht ma shumë që të bëhet një buj mediatike, sepse në sensin praktik. Sepse në fund të fundit, unë e këmë shpjeguar, ne kemi sa është një trup gjyqtarë dhe prokurorës dhe u bënë 3-4 vjetë që ne nuk parim të mbyllim procesin. Jo më të imaginojmë që të mbyllim një proces për 10.000-11.000 punësish policie dhe nga një strukturët vetme, si që është QCBA-ja. Pra, imaginon si ne mund shkojmë 10 vjetë ose 15 vjetë që të mbyllim të proces. Dhe një proces që zgjatë ka shumë, dhe thotë, logikisht është jash normalitetit, pra nuk është praktik. Përveç efekteve të tjera që për mua i ka vu punojësit e policisë në trusnit, panevojshme, i ka vu në një presion të panevojshme, dhe përveç të tjerave që në fundit policia, unë e kom shpjegu, ka një organ që e kontrolon nga ana penale, jo nga ana administrative mund të kenë gjitha institucionet, po nga ana penale që është QCBA-ja. Pra, dhe ne kemi rastin që për ta lidhë, dhe thëtë fundit, ne kemi rastin e fundit që u goditën, po them, disa polis nga QCBA-ja, të që ne shkojnë penalisht, përstaj nuk e disë se zjatë që është në gjukatë. Pra, në këte sens, është më shumë që të diskutohet ose të jepet një rëndësi si realisht praktikisht nuk mund të ndodhë. Kështu ndodhë dhe me ligjin, po thome dhe me ofelen. Fundit, një ligj, një vendim qeverie, po themi, ose ligji që është një nivel më të lartë, du të ketë sensin e implementimit, si shtuhet në termat e sot mërpa. Nuk mund të nxjerrët një ligj, kur realisht nuk ndodhë, nuk praktikohet, nuk ke mundësi të zbatosh praktik. Kështu që edhe ligji për edhe vetingu në polici, për mua praktikisht është nuk funksionë. Dije me zotin Lefter Malishi, përmondëm këtë, si është drejtues policie, edhe përmondëm dhe të cekim dhe qështin e vetingu. E kështë shumë kritika dhe për individ. Kolonel Frashëri, më të gëboj, që e kritikoj shumë fakti që nuk e kështë kaluar vetingu, vetëm për një 2 milion lek që kështë punuar në Greqia, por shumë figurat tjera atë një ora që kanë luftuar krimin, dhe vetëm për shka që minimalin nuk kanë mundur të kalë. Këto pastaj për ndodhin, ne pojshovim edhe të kë, se në fund falë zotës që qërë tani informacionin në përmjet medjave, po është i bolëshem edhe kemi mundësi që t'informohemi, po e shojme këte proces, ne po e shojme edhe të këvetingu në prokurëri dhe në gjukat. Kemi gjyqtarë që kalojnë me 100 milion lek që si justifikojnë, kemi gjyqtarë për një shpi 50 metra 4 orë të zohet. Po e njëta situatë ndodhë dhe me vetingu në polici. Pra, është një formë presioni që pushteti ose qeveria ju bënë personave, individve që në fundit për mendimin tim nuk janë në krahën politikë ose s'kanë të njëjtin bindje politike me këta drejtues që janë sot. Edhe kjo shumë e keqe realisht në strukturat policore, që unë uroj që një ditë sa të jetë mundur policia e shtetit realisht të depolitizohet, pra pavarësisht se kush subjekt politik vjen në qeveri, atë janë pjesë e shtetit dhe realisht nuk du të goditen për shkak të bindjeve të tyre politike, sepse në fundit çdo njëri ka bindjet e veta, por të goditet për shkak të paaftësis ose për shkak të kudi unë që nuk e bën punën mirë ose do të për elementet teknik të punës, jo për shkak politikës që të pak të në tjemi si Kosovë, si nuk po themi më shumë. Duket edhe si kur situata kriminale ka rënë pak në qetësi këtë periudhë. Si e vlerësoni, duket apo është vërtet ashtu? Tani, unë mendoj që situata kriminale vazhdojnë tjetë e njëta. Pse e thëmë që vazhdojnë tjetë e njëta? Mund të kemi një periudhë, u botë 2-3 javë, do shta që nuk dëgjojmë vrasje, nuk dëgjojmë përveç aksidenteve rrugore, do tëtë, por situata kriminale nuk mund të meret thjesht vetëm të vrasje. Vrasje është ekstremi, por situata kriminale për mendimin tim sot është dhe vazhdojnë tjetë e njajtë për shkak të korupcionit. Mi afton që të hudhësh një sy në qytetin e Tiranës dhe kemi rrëthë
700 banesa, ose apartamente, jo banesa, 700 apartamente që po ndërtohen sot. Pra, kjo situatë, për mendimin tim, nuk mund t'jene të tëra kriminale, sepse nuk mund të shprehem të tillë, por fund-fundit, ku është gjithë kjo para që sot po futet në ekonomin shqiptare? Dhe si po hynë kjo para në ekonomin shqiptare? Realisht, ne nuk kemi dëgjuar që një subjekt, pavarësisht privat, ose, ku diun, bashkia Tiranës, e morën bashkinë e Tiranës, po them zyra urbanistike, të jetë godit ose të ketë dhënë një leje jashtë kritereve të ligjit. Pra, dhe të jetë godit dikush nga këto si ndërtues ose punojës të zyrës urbanistike të bashkisë, se nuk po them dejte, si që thëjmë, të dejte laleri. Pra, fund-fundit, kur dalim ne si qytetar, shofim që ke apartamente jashtë kritereve, që janë gjitë me njën i tjetrin, 2 metra, ja blokojnë dritarët njën i tjetrin, ja për një, du të shprej një term, ja për një ersir të përjeqme banjesës tjetër, dhe në fund-fundit të nuk kemi asë lojnë dërhyrje nga asë lojnë institucioni, asë nga policia e shtetit dhe asë nga prokuroria, se du të kuptojmë edhe një gjohë. Dhe prokuroria shqiptare mund filloj kryesisht veprimet ose precedimet penale. Nuk ka nevoj që t'ja referoj policia, ose po mund të shkoj dhe oficeri veti policisë gjysore dhe të filloj kryesisht një hetim pra. I gjithë kjo para, për mendimin tim, ka burim aktivitetin kriminal. Pastaj se është villu në Shqipëri dhe se është villu në vendet e Evropës, kjo është çështje tjetër. Pra, sepse në fund-fundit, ne shohim subjekte që s'i dëgjojmë kur për aktivitet ekonomik dhe investon 2 milion euro për një ditë. Pra, këtu është për mendimin tim aktiviteti kryesor sot që po zhvillohet. Vrasjet pastaj janë probleme që ndodhin, ka një histori, ka një pra. Për mendimin tim krimi nuk ka qetësi, por krimi po rritet çdo ditë, pavarësisht po nga zhurma që po bën. Doktor Larmadaj, shumë faleminderit, kënaqësi gjithmonë flasim për situatën e sigurisë në vend. Është ajo që na prek gjithëve. Faleminderit dhe ju. Ju urojmë gjithëve një ditë të mbarë.